Po, zonja Gjaçka sa po u paraqit në prokurorinë e posaçme. Për çfarë që është pritur? Jam pritur për ato akuzat cilat i ka bërë opozita në adresë të ministrisë së mbrojtjes në kohën kur e kam drejtuar. Pa diskutim që unë jam në dispozicion të drejtësisë dhe në fakt kjo është arsyeja për cilën kemi punuar, kemi luftuar dhe kemi votuar që gjithë të jenë dispozicion të drejtësisë për dënë shpjegime, për të pyetur edhe për të kthyer përgjigje për gjitha ato çështje cilat gjykohen se duhet të hetohen dhe unë nuk bëj përjashtim edhe në funksionin që kam. Por patjetër është e mirë se ardhur dita për mua kur do të marrim përgjigje nga drejtësia, edhe ulta si ajo e përdorimit të aseteve publike për arsye elektorale, por edhe alarmi fals, që asete të cilat kanë qëndruar mes ndryshjeve, do të kthehen sot në asete me vlerë, si që është rasti i portit të Sarandës, ku nuk ndryshon as baza detare cila do tjetë më e mirë, si një bazë ndimse në funksion të forcave të armatosura dhe të flotës detare, por edhe vëndit do të jepet një port turistik për zhvillimin e ekonomisë. Ka pas shkelje ligji në rasti konkret? Sigurisht që jo, asnjëherë asnjë shkelje ligjit, gjithmonë funksion të detyrës. Faleminderit. Sarandës është sekuestruar. Atëre në rëtin... Po, këti. Pra, pritej, si që e keni lemruan fakt, edhe ditën e shtun, ku nëzorët tashmë edhe vendimin ekskluziv që e paraqitet në ekranin tonë përsa i përket edhe sekuestros nga SPAK të asaj prone në Sarand, por me sa duket, pra, të shojmë do shta më vonë se qëfar detajsht të tjera do të thotë zonja Gjaçka dhe se qëfar ajo do të dëshmoj. Atëre, është një ftesë që është bërë nga ana e prokurores Manjola Kajana, ditën e premte zonjës Gjaçka që të paraqitej për të dhënë shpjegime në cilësinë e personit që ka dijeni për rrethanat, për shkak të faktit që ajo ndodhej jashtë Shqipërisë, atëherë është shtyr marrja në pyetje e saj dhe dhënia e shpjegimit për ditën e sotme. Pra në këto momente ajo u paraqit në prokurorinë e posaçme për të dhënë shpjegime dhe siç e dëgjuat, ajo pretendoi që është një pronë e cila ka qenë me vite e pashfrytzuar, ndërkohë që baza detare do ndërtohet më e mirë. Në fakt, kanë qënë pretendimet të tjera ato që kanë bërë ish ushtaraku Artur Meçollari, a i ka pretenduar që fakti që do ndërtohet një bazë tjetër dhe është mbajtur sekret projekti dhe vendi që ajo do të zëri, është bëhet fjalë që janë ato që e kanë sjellë zonjën Gjaçka në prokurorinë e posaçme, por edhe prokuroria e posaçme duke që e ka marrë shumë me rëndësi këtë, i ka dhënë rëndësi këtij hetimi, pasi ajo ka vendosur sekuestro preventive në portin e Sarandës dhe që do të thotë që SPAK ka dyshime të arsyeshme se mund të ketë shkelje apo jo. Pa dyshim, nuk ndodhë rëndom, por ndodhë në raste specifike që vendoset një sekuestro, deri sa prokuroria të përfundoj e timet. Pra, ka qënë në raste të tjera, ka qënë gjukata që ku këtë qështja ka kaluar për gjukim, por në rastin konkret që qështja është ende në hetimet para prake, pra personat po meren në pyetje në hetimet para prake, prokuroria ka reaguar duke e vënë në sekuestro këtë pronë e cila është nga pronat më të rëndësishme dhe ndoshta është një pejzazh i rëndësishëm në Bregdet. Edhe një pyetje të fundit shkurtimisht, përveç zotit Kolçaku, zotit Meçollari i cili ka bërë kallëzimin dhe zonjës Gjaçka si ish ministre e mbrojtjes, pritet le të themi të tjerë për të dëshmuar në SPAK emra të tjerë? Si pas kalzimit që ka bërë zoti Meçollari, a i ka kalzuar me emra konkret personat që a i pretendon kanë kryer shkeljen, të gjitha ta që janë përmëndur në kalzimin e ti do të thirër, por prokuria prejtë të thrasë dhe personat të tjerë që kanë pasur djeni. Pra ka si ish ushtarakve që kanë të cilët kanë marrë një vendimare, si pas kalzimit, zonja Gjaçka ka mbledhur ushtarakët dhe e ka paraqitur si kërkesë ato që është bërë ka kompanitë private, dhe ata kanë dalë me një vendim dhe një mendim të tyre në lidhje me bazët detare të re, si do ndërtohet dhe pika strategjike që ajo do të ishte
do të ndërtoje pra në krahasim me bazën e vjetër detare. Dhe kjo ka bërë që të thirren dhe të japin dhe ata të paktën të pretendimet e tyre në lidhje me këto kërkesa që janë bërë nga ana e të paktën nga ana janë parashtrime që janë paraqitur nga ana e Meçollarit dhe është prokuroria posaçme që po i verifikon. Faleminderit Keti Banushit.